Erdha! Do zoti si bje mo, do zoti si bje mo, do zoti. Erdha tash! Kush dreqin i bje që në pikë mëngjesit, olla ora 12. Ue qa legena që ja kanë fut vrapit. A thu janë në qef dhe dunë më grabit shpin ku më gjetën mu herë, unë dhe 2000 lekshin e fundit e bona sufllaqe. Nejse po shoh herë, ta hap derën, apo le i le se kam frikë, plak, kush e di qa ka aty jashtë. Bëhet qa të bëhet do e hap, a jena burra apo jo? S'po ma mba me e hap, olla, qa ti bëj? A jena burra apo jo? A jena burra apo? Jo, jo, s'jam për këtë punën. Hajt se po e hap varilesh, po e hap. Me kujdes, dali herë, ha, pas keni ik me vrap legena, ha? Ua, qa është kjo më la? Një pako për tolin. Po mirë, hajde inshallah është dopjo pite. O plak, imagjino mos t'jetë dopjo pite. Ose më e keqja fare kanë harru me jull salca. Nejse më mirë mos të panikohemi, ndoshta thjesht kanë futi bombë. Makinë kohe. Ue, qa thu mër plak, është nga këto që rregullon motin e? Jo, jo, me këtë udhëtoken kohë, plak, do ikin 2018 dhe të takoj veten. Ue, qa qefi me rëp shpje, po si puno kjo? Ah, ku dreqin jam, o plak? Çuna e goca, mirë se vini te kjo video e re. Shpresoj të jeni mirë vetëm nëse ndonjëri prej jush kur ishte duke pa videot e mia, i ra telefoni në kokë. Nuk do ishte e mirë fare plak. Sot në këtë video do udhëtojmë në kohë dhe do shohim videot e mia të vjetra. Ca janë sekrete, ca i kam bo private, ca janë të 2018-ës, plak imagjinoni pak. Kur unë them reagim, ju e dini që do tallem, i bi do tallem me vetën time. Që ka me qesh? Që ka me Nuk e di me sa mend e kam bërë këtë video, këtë ritualin. Plak, është turp. A do e nxjerr këtë video? O lale, o lale, nuk e shoh dot për vete. Ose dhe ndoshta nuk tallem me veten, o plak, ku i dihet? Si një shtrig, si një witch. Vari lesh Vladimirit, po ky surrat është shumë i frikshëm, plak. Shkreti sa gjyna, qëni në ilaç djalit se gjyna. Okej, pa humbur kohë, qëni këtë video sa më shpejt 5000 like sepse është duke ardhur një video super fare ku kam sfiduar çdo supermarket mundshëm plak me patatina që i kam bo vetë. Imagjinoni dot patatinat në shtëpi o plak. Po ju them, merrni ndaj gjë të mirë me hongër, ndaj kokoshk, ndaj patatinë, ndaj hamburger, s'ja kam iden, edhe shifeni këtë video deri në pikë të fundit sepse çdo minutë që rrini në këtë video, aq më të çuditshme, aq më të vjetra bëhen këto video të miat që do reagojmë sot. O me kem fare, që janë këto videot në fillim mirë, vendet më të pushtuara nga shpirtrat. Unë jam fantazma. A do e lej YouTube-in nëse martohem, a të futem mirë te kjo? Okej, na trego sekretin si me marr subscribers thot. Imagjino, ky po ju trego sekretin si me marr subscribers. Ky ka pas 50 subscribers. Si të gatuani pizza pa djeg shtëpin. Djalë për shtëpi, por tani lesht ju. Do ju mësoj se si të bëni sa ushqime si për Çka ka ndodhur? Çka është kjo plak? Çka është ky si tel? Varen rroba këtu? Duke fol me shefin që ka bërë ushqimet më të vështira në botë që duan kohën më të madhe në botë. Hajër. Duke filluar nga veza e skuqme. E kam pas këtë humorin për herë, o plak, ë? Boa na myti fare. Nuk është se ka ndonjë lidhje kjo me çfarë do. Jo, jo, nal, nal, o vlla, u mek njëri aty, o plak, u mek fare, rrje burr. Iku na mendoj. E vërtet. O plak, mos ja dhi racën. Ky kam qenë unë. Imagjinoni që kjo ka vetëm 3 ose 4 vite, ndërsa videot e tjera që do shohim më vonë janë deri në 7 vite, diçka e tillë. Në thumbnail, po vje fundi i botës. Që thu mur? Që më ka këtë model flokësh është sa flok ka, o la. Si është gjamjekre. Qa hunde? Apo hunda është i soj. Prit, prit, është shumë e madhe. Qa dreqin o të bo mër plak? Çuna dhe goca po vje fundi i botës. Po vje fundi i botës. Që ruajeni mjedisin o çuna. Qa të thonë mër plak? Po s'është sa më shumë. Se është tu i ardhë fundi. Shifni çik, po thonë të runi mjedisin, e tash opa, se qa hudhim tokë. Qa është kjo mjekër o plak? 1 centim. Është kaq. E kam prirë deri këtu sipër. Para punës Markiplier, faleminderit që na jep ide. Kena ide për lojra. S'ka gjë arba, sa herë dush. A me vërtet o çuna e goca e kam hedh këtë video në YouTube? Mos bëni subscribe se shumë Se jam kaq i shëmtut, domethënë, se unë këtu e shoh veten shëmtut, por në fakt A jam i shëmtut. Tani do hap videon e parë kur kam dal me kamerë në këtë kanal. Ka qenë shumë e sikletshme për mu. 990. Eca aty tre herë gomar. E zbri tani me akauntin tim i hoqa subscribe-in dhe e shtova prap. O, sa dramatike! Bravo! Erdhi koha. Për çao plak. Subscribe për biskota falas. Qa është të bo? O, zot, u qu Samara. Unë jam fantazma. Uri za çuna mirë se vini te kjo video. E dalloni që kam pas siklet o plak? Se e shoh kamerën, flas dy llafe dhe ul syt. Shifeni çik. Po po ula syt. Njëra të po kam pas lënë edhe telefonin këtu më binte në ajër, oj shkreti, unë sa kam vujt. Siç po e shihni, sot do të tregojmë Pse rri kështu, o, plak, çe të bë kështu, valla? Jo, në fakt e kena tregu fytyrën e youtuberit tuaj të preferuar, ha? Komentoni çik po shpejt kush është youtuberi juaj i preferuar. Kena veshin e ZT-s. ZT-ja. Ju zhduk. A mos ja dhi racën o plak, duke më lënë nam. Okej, përshëndetje. Unë jam ZT-ja ose zëri i trashja, si që më keni pa dhe në video të E fal edhe kët verë Po, bur, jo, ta shijojmë po, këtë verë bur. dhe- Na e fal bur si Kam, gjuna. shpresoj t'u kem pëlqy, ë? U, Mra kjo pa, u, mra kjo pa dashi, nuk rri Do më thënë, jeni tu e pa ju tash në këtë moment këtë video, o zot. O zot, ika, e lash, pafsh. Ha, ju pëlqeu bluza, ha? Se shpejt do hapet dyqani online plak ku mund blini veshja ne knejn me super dizajne, super cilësi. Kështu që po ju thot Lali, bëni follow të Instagrami im, ja ku e keni këtu. Edhe te profili aty mund gjeni në description dyqanin dhe sa të hapet dyqani mund bëni porosi. Shumë i sigurt stoku i parë ka me ik direkt do ngelini pa bluza plak. Bona ritual Bloody Mary në 3 të natës. Qa është të ndodh? Qa është të thonë, olla? Është data Shi si bën si gjynafqar, o plak. Wow, qa u bë? Kam shumë frikë për atë. O plak, ndezi qirin dhom, ja lujti telat, është të bë ritual, o plak. O, është të bë ritual, o plak. Po tani e që tulem dhe ja ku jemi. Allah, qa është të bu, mërzo? Fjoli nga e shkuara po na bën magji, plak. Qa kanë? Si kanë në rregull. Dy copë janë çuna, po duken katër nga pasqyra, po që kam shumë What? Broja ka shpik pasqyrën! frikë. Tashi me sa maj men unë. Prita duke mirë? Mirë që bë ritual, po i pyet edhe a kam dal mirë. Kështu pyet a kam dal mirë, o plak. Është ndaj fantazëm, fliska me gjindet Bobi. Dhe vendos shumë me sa maj men unë o çuna. Ishin katër rregulla, duhet ishim ose në tualet ose me i dhomë që ka kam shumë frikë për atë zonë. Ose me i dhëmë që ka shumë frikë. Çfarë të thonë, o plak? Që ka pasqyrë ose në tualet unë zgjodha këtë dhomën me pasqyrë. Jo, valla, mos ja fut Vllai kodër im burr. Me ardhë nubi se kishte shumë frikë, po që I tha vllait noob se nuk erdhi dot nga frika, se kuptoj ç'a ka dash me thon. që duhet jemi të qetë, duhet kemi frikë kur ndodh kjo dhe Oh, duhet t'i po, themi pra. fjalët Avash avash. O shyqyr o burr, shyqyr o burr, se s'n Merit na ngjoj. po shyqyr o burr se s'ndihem mirë. S'ka ku na ngjoj këtu çuna se kam shtëpinë kët të nënt, s'ka ku na ngjoj. Sa të bërë të le, lujti tela. Qa ky njeri më? Na gjë, edhe tha thuhet pastaj që ma Ku është tha mër plak, dikush i fliska në vesh këtij burr. si i thu fjalët në rregull dhe Vladimiri të ngjoj. O vlla, po ky ças mush mirë fliska me njerëz o burr. E, na qave kokën e tij, burr, i ka ne. Pasi i thu fjalët në rregull, diçka do të shfaqet te pasqyra juaj çuna, O prandaj plak, nuk e di se di pse jam tu e bo këtë videon. Ky djali që po shohim në ekran është shumë i frikshëm plak. Vari lesh Vladimirit, po ky surrat është shumë i frikshëm plak. kam kthy kamerën nga pasqyra, se ti isha shu e kisha kthy nga vetja. Edhe Nuk e di, domethënë plak, është të thonë vetëm fakte, ka gjysore. Duket kam pas qenë i mirë në fizikë, por. është që del si një shtrig, si një witch, e cila po vajton ose Po inshallah na del witch o plak se me këtë surrat që keti. O vlla, bo, bo, a ka lëviz Arushi? Okej, jo, që në të e themi. Pse u drejtua Arushi plak? Për gjatë gjithë videos drejtohet Arushi. Po qeshnim deri tani plak, po dali herë. Mimi Viusa erdhi gjyshja në 2018-ën o plak. Aj, në në! Para se më nis videoja që do bëj lojë unë, desha me ju tregu që këtë channel e kam hap veç me Shi sa i vogël kam qenë o plak, është duket dollapi, ju sa i madh duket dollapi. lojra, sfida, humor. Qa është ky model floksh o plak, se ngjan koka cepa cepa, se di do më thënë, shumë e shtrëmbërt. Më falni që s'ka bë video që prej 2 muaj që kur kam hedh intron e parë. Po kujt po i kërkon falje o plak? Intron e kanë pas pa vetëm akauntet e mia, kujt po i kërkon falje? Qa loje është aman, o vlla thuje se na iku zari. Qa loje është? Prit një pak. Për që jam të e bë tër këtë? Për që jam të e bë tër këtë? Po hëm pra? Besoj se e keni lexu titullin. Po pra, mire ka ky o plak. La videon. Ë, çuna, e dini qa loje do luj? Apo ju e dini se qa loje do luj? Ç'kemi çuna, mirë se vini te ky episod i ri. Ç'kemi çuna, ku duhet me vajt tani? Gjë njerëz. Po në gjën njerëz, po në gjën njerëz normal me këta vesh o plak. Ti mirë që së ngjodhe ngjyrat, na, ku ta di unë, dhe mendimet e njerëzve. Friksu i shkreti, iku zari. Ha, je mirë vlla? Vllaçko, je mirë? Çka ka? O mos! Dritat po fiken! Kështu që para se me nis kjo video, Ha, mër plak. që të luajmë lojën, në qoftë se je me zemër, të lutem, bëj vetëm like dhe dil për videos. Hajde, hajde, hajde këtu, o vlla, hajde me kemi bash. Keni shumë frikë se është super horror. Po pse është tu e bo kështu, o plak, siguro të shana e njonin me libër. Unë asnjëherë se kam lujt, po kam pas S'njonin- tjerë duke lujt, po është super horror. Është super horror kjo lojë, është super horror, o vlla. Në lojë, o plak, uq, në lojë super, o bu. Për YouTube, se kisha lujt kurrë për zotin. Për zotin. Nuk e kisha lujt kur. Qa ka quni? O ky është ai që të ha? Shi qa thot? A ky është ai që të ha? O ky është ai që të ha? A ky është ai që të ha, thot, vdisha fare. A mek me rëp shpia, ky është ai që të ha, thot. Qa është të bo, plak, që ma ka këtë kështu, o bu? Afromi, po, 4, 8, 2, 4. Afrojër. A mos Broja po hedh kështu, ajo? gang signs, a kështu Zyra gjëra. kontrollit? Shenja të gangëve. E si u bën sytë e kuq? Zyra e kontrolli. Nuk e di pse e kam hedh këtë video në YouTube në 2018-ën. Shifeni sa e dhimbshme është, ngjojeni çik. God. Se e frikshme o zot i madh. Nuk mund ta besoj. Nuk e Alert, Po që më prezën të? më shurdhoi vesht. Shkreti sa gjyna, qojni në ilaç djalit se gjyna. Oh my god! Holy shit, e çuna. Plak, oh my god, edhe nisi të shaj të plak. Që më, që e pas kam këtë, oh my god. Që what the, më fala zot. Po plak, po kështu pa ne, o la, dera mbyll, po shef derën. Muhabet me derën. Flokësh, by the way. Që dreshin po ndodh me ato flok, plak? Qa po ndodh me ato? Qa po ndodh? Qa dreshin janë këto? Pse është dollapi duke rënë? Lirë thirrëm youtuber. Lirë është thirrëm youtuber, qa po ndodh? Diss track and Endrit Maps TV. Gjatë sezoni i ndritit. Në një zonë e ndritit thonë. Okej, çuna mirë se vini te kjo video e re. Sot do shajmë youtuberin se besha ka nuk do shajmë asnjë njeri, po ishin një ato diss. Kam dash me marr views a plak, kam thënë kam shaj youtuberin shqiptar. Deri tani është mirë konga. What the fuck? Ore po le të knoj o burr. Është mirë konga deri tani thot, pa i s'ka nis akoma me knu, olla. Super mirë, sepse ja ka nis natyrë të hapur, duken pemë gjithandej. Ah, ka dash me thon videoklipi. Me gjona e kështu. Edhe se kam luajt asnjëherë, si gjithmonë s'luaj asnjëherë lojrat, se du me i provu për herë të parë në video domethënë edhe Broja se ka përdorur asnjëherë fjalën domethënë deri tani. tjetër le të vazhdojmë video. Okej, çun. Ja kam kërcit kamerës në grusht o plak. E ngjut, ngjojeni çik. Video domethënë. Ka ra telefoni 100%. Ose gjë tjetër, le të vazhdojmë video. E s'doja t'ju mbaja dhe shumë gjatë dhe le të vazhdojmë videon. Jo në goza shpresoj të ketë pëlqyer kjo video, nëse ka pëlqyer kjo video bëni sa më shumë like, sa më shumë subscribe dhe shihemi në videon tjetër.